Exactement. Ku spajtohen aty nuk ka marksist. Ja, kjo po po. Ky ka dëshmuar se so marksist, ti shkon marksist kishin ditë çush më apo. Ky nuk është ideologji, në fakt taktika e pionit ka marksistë po kur deklarative kështu më rrofe. Ky so kurrë është vetë se jo marksist nuk është ai që vazhdon privatizimin si E vërtet, nuk është e tipikë në aspektin e nivot, por drejtat e njeriu nuk po mundet me shty. Po edhe në për botën që është marxista. A është për shembull, valon e thotë disa segmente është anti-amerikan. Është anti-amerikan. Po çfarë qysh është? Pse po e thon ti to valon? Në për shembull, ja, anti-liberal, anti-liberal. Jo, po mos po të valon. Unë më rrej që ju çish keni dalë prej vetë vendosur. Ky është kalkulim që tha Visori, kalkulim personal i tina për shkak se ju e përmendat Jacobson, probleme i Albinit me Amerikën ka nisë nga Kajdanovi. Ju kujtohen ato kaplët për shkak të protestës, ku është përshkru si njeri që është i damshëm për Kosovën. Qëtu ka nisë probleme, dhe kjo e ka pakit punë. Është në no flight list në Amerika që jenë, ku shpeshim na, dhe me thonë, ka 4 orë për para, dhe kemi shku në aeroport. Gjithë kina pas do marshalla me veti në aeroplan, të gejti, në kanë rujt peqat hesht. Dhe ka po që su ndërtojnë partneritet qëfarë ndërtojnë Amerikanët me njërës të tje. Përsa to dhe ka lyp dhejët e Gjermania e shkëjshim atë për që mërë me furë me Gjermanët, hajde ma mirë kompani Gjermane, sësa Amerikane, në mënyrë që me ndërtu këto. Dhe tash, qyshë edhe përthët visari, këj ka të kalkulu me këto punë. Pra, në kur ti më shuajnë që shtu përsë do ditë, mu normalizu kjo situatë, mi posë të rezultate në veri dhe na po fulim edhe Hovenieri është ka fulë vishë për veri. Kjo ka të bëjë vishë me sëmë. Ky është skenari i qeverisë, se me folë për shëndetësi, arsim, ekonomi, apo qëfar do të teme tjetër, zbesej që mundëm me folë për me qitë nëjë qytetarë me thonë që shpofojnë tash Mitrovic që po shëtitë të mleshë. Pra, nuk është problemi që është anti-amerikanë, po ata s'kanë mujtë me pas një relacion të të, e tash kjo e ka prishë edhe ma shumë, për shkak të mësë besushmërisë. Kërna dalë në apivit vendosis. Ju personalisht, për shkak. Jënë konë ledhe atë deputetve me kryesinë. Dhe më dhica kur Dardani kur u kapi tha ti ana ti thon se 8 vjet që shpendi është shpion i amerikanëve që na e kanë çuar me prishve të vendosin. Kjo ka qenë unë sekondita thon. Më dhica i tha Albinit. Po ti do të bëni gjithë tonë aty 7-8 vjet. Shpioni amerikan. Jo, unë kam menuar se ky është ku të dielën spatorëve të vendosje të domon, unë dash ka dalë vetë pak çfarë është kjo punë. Pra kur akuz eront për dikon, është që jetu punu me amerikant, ta tregon qëndrimin që mund është me pasë, sepse unë kom qenë është e vërtet, komunikimi vetëm që kena pasë një kuve të vendosja. Edhe me Tracy Jacobson, kur u lëndu atëherë, një mundu me bo një komunikatë për bashkë, s'kom mujtë të vendosjen me e bindë atëherë, edhe mësë 3-4 jetëve dhe lavia prapje këra parmen, nuk e harojnë atë qështje. Po, kjo është punë personale e ti, dami që më nashkaktot neve si qytetarë është problematikë. Dhe ideja është që Si të ke, a ke shatri, a ve ke fundit mënetare, ka të zikja ato të Nasradinit që jeshkan mjallu, a ki gomarin këto, i thot, jo, la se kam, gomarja të një, tu po, që mërku kuka, apo në besan, tha, mua gomarin. Edhe këta, po të thujnë, që ku për për hëtë, zdi mu që ka ko këtu me diskutu ma shumë. Nuk ka mesajët të në shërë këta. Disa mjë që në shërë, disa mjë që në shërë, disa mjë që në Ajtë se koni varë marveshje, këta vishë po buhën që shtu se që është ideja, nuk ka marveshje, nuk ka Amerikanë që se ka një shtetë, se Gjermania nuk është që shtu si këta, nuk ka një shtetë që përshkak se ka hegemoninë, nuk mundët me lujtë me lujnë atë më shëfta, ta thotë trosh, bile ka njerë ta thotë trosh në qësi mënyre, që kjo për na i shtetë kjetë nuk i shkone e pranushme, por, që apo du me thonë është, a dini në shkollë kër jënë kënë e që ju në kënë të vogël ki mujtë mirë re, po e kam pas një vlo, anaj në mbrejt, diko që e dishin keqë që qaj pëmbron, që shtu është Amerika, me bu me ta tërhe, qatë mbrojtje që njështë nuk e ti bene, e nga ka njoftë Palau, e nga ka njoftë ato shteta, me në një që në qësa, pa me këshmira, pa me thonë, a ka shmallë Kosova pa Varsina? 7 thirje telefonikë ju në bo qatë ditu i binë shtetet, halo amunohen me ju thonë për zë dit, po ju në bo shumë kohë pas luftës dhe na që mbrojtjen që e kena pinatës, Na që i thojnë anglisht, jena të e marë for granted, jena mësumo, edhe menojmë që kur gjusë është kjo punë.
apo mbështetjen tjetër që po e marrim edhe në aspektin ekonomik, apo mbështetjen tjetër që shpesh të heqin. Kurrizja e ndërsyeshme është në verim, kurrizja e asaj, domethënë, këto bëra edhe një pjesë e frustrimit të nëse jena ato e bën kurrizja të në lifafë. E, tash ata kanë menuar që ndryshon sikur se këto majtista që ndryshojnë kur vinë pushtet, çshtu e kanë pas iden, si josh kafisheri pej taksistit në kravat, që e qiti kravatën, eci edhe kë, edhe ashimi u koni majt, po u bo, që po valoni u bo, tash po, dhe kë kravatën e ka qit, ju ka thonë po, e mani e ka ndru. Këtë për me ndërtu këtu që për para s'ka nguzu se ju në konë të shantazhushëm ata, unë e s'jam i shantazhushëm, qëndrimin në gjysi për para. Dëpëtet i vetëvendosis, Dimal Basha ka dhe nësot në TV1. Dimali si shtetas si Amerikës, a si deputet po fullë, tash se kërë ka me shumë Amerikën, dhe si shtetas kështë. E ka bo një dalim mes Amerikës, thotë Shëbat e Britania, pra jenë aleat, e BE-ja hipokrite, thotë për mua shtetë e bashkume, Britania ma dhe bashkinë Europian, janë misë të ndryshëm. BE-ja ka qenë hipokrite në raport me Kosovën, përshkak se nuk ka ndo një arsye të vetme, ku Kosova ushtron rend dhe ligjë dhe është shteti më demokratik në rajon, kurse dënohet që të mos bëhet pjesë e Këshillit të Evropës, statusi i vendit kandidat nuk merret parasysh, rrjedhimisht ne diskriminojmë pa asnjë arsye. Me Shëbon kemi raportet të shkëlqyera, objektivat i kemi të njëjta, rruga se si do të arrijmë atje, jo gjithmonë pajtohet. Çka na ka bërë me thonë Dimalit BE-ja neve? Jo, nuk është problemi çka na ka. Çka? Problemi është çu shemi rrugë e fitë të tonë me dëgju. Ky grati. Po çka na ka bërë? Ky grati ja ka shkruar dikush këto, edhe ky e ka sikletin me u bë edhe herë deputet, ka telashe financiare personale, edhe kë harën se në ina vetë shumë vanë i vogël edhe gjithë me thonë ja dinamit në tavan një unë tjetërit. Dhe loshe financiare kretë, për kemi nuk është aty. Edhe kë harën që ka thonë lideri ti, dhe të që na nuk jera në kufi me Meksikën, para 3 vjetë e ka thonë, na folu me Lajçakun, dhe ke, na folu me këta, farë Grenellit, farë këta, na ina vërë. Që që ingratë, që që zbën me marë seriosisht, që ka thët Dimali. Po, kështë problemi zvendosit që ka ragu për shta e lezova, se kështë personalisht në bëqë. Kështë kjo është i bëshat. Mefi është në zonë, se veç Mefi edhe Dimali e në meqë, ta shqipër e këtë vërë. Mefi do problem me rrë. Është që në këtë vend, shonë, po e morën këta. Po, apo e morën shumë. Shikoni se si të... Skenar ti në të funksionu për ti. Po, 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 ne i kushtojmë rëndësi që ka thët Dimal Basha dhe duke sikur kjo është një faktorizim, ku me di çfarë faktori i cili ka vendosur të pasojë me çfarë. Me gjithë këtë minë Rusia e paguat për tokë sa tuna. Jo, është në një post shumë të rëndësishëm. Nuk është çështje njerëzimi. Është nuk është çështje njerëzimi. Është qytetarët të Kosovës. Është çështje për ballë. Ja 30,000 veta kanë votuar. Është çështje për ballë Silir, Ilir. Është çështje për ballë. Sepse ne kemi edhe deputet opozitës që kanë marrë vota. Por çështje e përballjes. Unë mendoj se çit dekonstruimin që e ka Kurti që sa kohë. Ende nuk ka gjetë partner për ballë i cili e ndron këtë situatë. Unë mendoj që opozita e ka momentin e fundit që me u përballë me këtë diskurs të tij, me këtë narracion të tij. Shikoj se na me Bashkinë Ndërkombëtare jemi përballë edhe më herët. Qysh prej Rambujes. Pastaj me një kornizë kushtetuese. Pastaj jemi përballë edhe më vonë 2014-ën kur vjen edhe deklaratë. Por të gjitha ata kanë ndryshuar pastaj në raport me Bashkinë Ndërkombëtare. Të gjithë janë pjekë. Ky ka një rrugë, ky ka një projeksion. Ku do të më çu vendin ose ku do të më çu idenë vet? Vetëm, çfarë do të më çu idenë vet? Personale është. Problemi është se secili prej nesh, do të thashë mund duket patetike kjo. Por mendoj se secili prej nesh duhet me e marr kët mësë mjallon show në dorë atyne. Sepse, unë e pajto, unë e kuptaj defetizmin e lirit. Unë e kuptaj defetizmin tënë. Por kjo nuk shërë kërkun, kjena përkën këtu. Jo, mësë është defetizm, pa të 1% e qytetarëve kam vëtu këto. Mësë përti për defetizm këto. Pa të 1% e qytetarëve kam vëtu. Po, për kjo nuk është statike, kjo nuk metat aty. Ti shetë qytetarë që qyshem shtetin, qyshe shojnë Ameriken. Çfarë të shome i bojnë kërë e bënit deklarat në pësitë? Sepse është një narracion i sërtu që 5 vjenë të bëjnë. Ja, se që kjo amnistimi, hajtë se diçka s'po funksionën këtu, se na me gjithat jim anena. Jo, jo, nuk funksionën në të gjithi shtetarit. Ja, na është mirë me u balafasu me dhëtë vërteta, fundamentale. Jo, në penzirë në vetën tërë. Na do të me u përtaktu, a jena vlo për përëndim, a jena për
lindje, a jena për si rëndësi të Albinit. Po, jena për izolim, se së gjithë një spërëndimit e lindje. Po, që kjo, a jena për izolim, a jena për si bullshithone të Albin Kurtit, a jena për Korej Veriore, a jena për Liban, a shka jema, a Iran. Na du të më përtaktu. E që kjo dyftërësia jonë. Do të thotë, na këne jena i tonë ditën, thirëm vlera përëndimore, bëhe, dojna integrime, na jena me Amerikë, na jena popullë ma pro-Amerikan, kjo rranë, nuk jena pro-Amerikan, nuk jem, na kjo rranë, ka të vërteta ato që e thotë Albin Kurti, kërë e thotë, ka të vërteta, që na veç tutëmi, se na këna, qëre, për qëto vite, edhe me votimin ma sovek që ja këna bo Albin Kurtit, na këna tregu hipokrizin ma të male. Prej, të i pusë gjipat e NATO-s, edhe NATO help, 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 e të i kajtë mi gjipat NATO-s, së dëshojnë a NATO-n. Dalin njerës figura publike, ta krahasoj, për shemëll, Djek Qërsha, një postep një publicist në Facebook, se ke NATO kërë hinë o të nëntën, është një sëjë, të ke si kërë kërëarë për Andërija Osmanë në Kosovë. A di shfarë të mere, për ke, hej, që ku kena më rinjë shfarë stati. Edhe na po mullohme hale, Hale, po mundohme me racionalizu këto. Jo se ka dalë se diçka është, ka shkon shtrand. Jo, nuk ka shkon ku që është shtrand. Na jena shtrand të shku qenja 100 vjetë.